Përshëndetje. Sot do të përgatisim speca gogozhare me uthull me vaj ulliri dhe hudra majdanos, piper të zi. Për këtë recetë na duhen 5 kg speca gogozhare. Në enën tonë këtu kemi më pak, sepse dhe i bëjmë thjesht për demonstrim. Na duhen gjys litri uthull, gjys në vaj ulliri, piper të zi disa kokra, hudra një 6 ose 10 thelpinj, kripë të zezë edhe majdanos. Fillojmë nga puna. Në enën me ujë të nxehtë, pra kemi 2 litra ujë, të cilën e kemi vluar, hedhim me lugë gjelle, janë 3-4 lugë gjelle kripë të zezë. Shtojmë gjysmë litri uthull. Kjo është uthull rushi e fort, pra duhet uthull e fort. Gjysmë litri vaj ulliri. Edhe në momentin që fillojnë të vlojnë së gjitha së bashku, do të hedhim gogozharët me radhë. Do t'i fusim dhe do të nxjerrim me shpejtësi. Sa të marri val, do të shtojmë gogozharët pra një nga një. Tek uji që kemi përgatitur me uthull, vaj ulliri, kripë, edhe pak sheqer që do t'i hedhim tani, sa për të thyer kripësinë e lëngut, do të vëjmë dal nga dal nga një spec gogozhar në këtë mënyrë. Sa të marrin disa valë, i fut dhe i nxjerr vazhdimisht. I fusim në këtë mënyrë. I lejmë disa sekonda dhe pastaj i heqim në një enë tjetër. Pasi të ftohen, do t'i shtrojmë në një kavanos prej qelqit të sterilizuar. Pasi kanë marrë një dy val, i heqim me pirun në këtë mënyrë dhe i lejmë të ftohen në një enë tjetër. I kullojmë mirë e mirë dhe i lejmë në enën që të ftohen, pastaj do t'i hedhim në kavanozin e qelqit. Kështu do të bëjmë dhe për të tjerat me radhë. Prapë në këtë ujnë që ka marrë val, do të hedhim dhe specat e tjera, pak nga pak, duke i lënë disa sekonda sa të marrin disa val. Pastaj do t'i heqim dhe do t'i lëmë të ftohen. Dhe pasi të ftohen, do t'i vëmë në kavanozin e sterilizuar, siç thamë dhe më parë. Gogozharet, pasi kemi lënë të ftohen, do t'i mbushim pra me siç e kemi thënë në fillim. Një dy thelpin hudra, piper të zi, pak majdanos, një gjethet të vogël dafine, dhe i fusim i radhisim në enën tonë me nga dalë, me radhë të gjitha. Pra hedhim piperin, hudhër, majdanos ose selinos, si pas dëshirës, dafin, kështu do vazhdojmë të gjitha me radhë. Dhe të fundit në këtë mënyrë, si që kemi bërë dhe të tjerat me radhë. Lëngun e ftohur, në të cilën kemi zjerë gogozharët, do t'a hedhim në enën ku kemi vënë për t'i konservuar. Në këtë mënyrë, pasi është ftohur dhe lëngu ku kemi zjerë gogozharët, do t'ja hedhim kavanozit derisa të mbulohet. I vëm dhe kapakun dhe i kthem në kokë poshtë dhe i vëm të zdej në një enë me ujë, pra si formë autoklave. Në këtë mënyrë pra, i lejmë kështu dhe i vëm në një tenxhere me ujë të zdjenjë për disa minuta, në mënyrë që të taposet tapa dhe të rojnë për një kohë të gjatë.